Qendra për edukim dhe zhvillim si dhe platforma Miqtë e Sharrit në bashkëpunim me Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor me mbështetje të UNEP-s ka filluar me organizimin e tre forumeve rurale për të promovuar Malin Sharr si një park kombëtar të ardhshëm. Këto forum organizohen në kuadër të fushatës për shpalljen e Malit Sharr, një park kombëtar. Në këto forume marrin pjesë ekspertë të përfshirë në përgatitjen e studimit për vlerësimin e Malit Sharr dhe ulumtimit socioekonomik, dokumente që iniciojnë procesin e shpalljes së Malit Sharr për një park kombëtar. Njëri nga këto forume sot është mbajtur në komunën e Tetovës, ku janë prezantuar vlerat natyrore të Malit Sharr dhe kufitë propozuar të zonës së mbrojtur, po ashtu janë prezantuar edhe përfitimet e blegtorisë si një aktivitet në një zonë të mbrojtur dhe përfitime tjera për popullatën lokale që jeton afër Malit Sharr, parku të ardhshëm kombëtar. Në kuadër të fushatës janë realizuar mjaft aktivitete, ndërsa sot keni mundësi dhe qytetarët e banorët e këtij rajonit pra Malit Sharr, këtu në rajon në komunën e Tetovës, do të kenë mundësi nga profesor eminent, nga profesor të cilët e kanë përgatitur studimin për valorizim, në bazë të cilit krijohet edhe ligji për malin, mendoj për mbrojtjen e Malit Sharr. Qytetarët do të kenë mundësi të debatojnë, të njihen me këtë propozim ligj, me njohurit, me benefitet, me anat pozitive dhe negative të këtij ligji, si dhe do të kenë mundësi të qartësojnë të gjitha paqartësitë të cilat janë zhvilluar në këtë rajon. Pra ideja e këtyre forumeve është të kemi një transparencë shumë të madhe, të kenë mundësi të gjithë banorët të njihen me këtë proces, si dhe të japin mendimet e tyre, si dhe të qartësojnë për shembull paqartësitë të cilat i kanë ata në lidhje me projektin arshëm pra Malit Sharr si park nacional. Kryetari i Këshillit të Komunës së Tetovës Bekim Mehmeti deklaroi se Komuna e Tetovës gjithmonë ka përkrahur dhe do vazhdojë që ta përkrajë iniciativën për shpalljen e Malit Sharr, park kombëtar, për shkak se Tetova si qytet që gjendet rreth Sharrit do të përfitojë shumë nëse Sharri shpallet park kombëtar. Më thonë, Komuna e Tetovës gjithmonë ka qenë në hap me procedurat e shpalljes së Malit Sharr Park Nacional, vazhdon të jetë edhe në të ardhmen, kështu që shpallja e Malit Sharr Park Nacional do jetë një benefit i madh, jo vetëm për Komunën e Tetovës, por edhe për gjithë rajonin në përgjithësi. Për ndryshe forume për shpalljen e Malit Sharr Park Kombëtar janë organizuar edhe në Komunën e Tarcës dhe pritet organizohet në Komunën e Vrapçishtit.